14-vjeçarja nga Kavaja, e cila u abuzua seksualisht nga shokot e shkollës, mbërriti këtë të shtunë në gjykatën e Durrësit për të rrëfyer tmerre që përjetoi për 4 muaj me radhë. Me kërkesën e prokurorisë, gjykata vendosi sigurimin e padisë, pra pyetjen e të dëmtuarës, dëshmia e së cilës do të përdoret si provë në procesin ndaj 8 të akuzuarve apo personave të tjerë që mund të rezultojnë të implikuar në krimin tronditës. Ky veprim hetimor u krye për të shmangur çdo tentativë të mundshme për kërcënimin e të dëmtuarës që të tërhiqej nga dëshmia, si dhe për shkak të moshës, traumave që ka kaluar e mitura që mund të zbehin kujtesën. Seanca për pyetjen e 14 vjeçares zgjati disa orë dhe në disa raste gjykata është detyruar ta ndërpres atë pas shqetësimeve të shfaqura nga ana e të abuzuarës. Vajza bashkë me prindrit trokiti në dyert e policisë më 29 janar pasi ishte abuzuar nga një grup djemsh që e shantazhonin me një video intime. Krahas hetimit për të dyshuarit, prokuroria e Durrësit ka shtrirë hetimet edhe mbi stafin pedagogjik të shkollës Rilindja që frekuentonte vajza, si dhe drejtorinë arsimore në Kavaj. Kjo për faktin se institucioni arsimor u informua për skandalin dhe për 5 ditë me radhë heshti duke mos denoncuar krimin në polici. Hetime ndaj shkollës janë duke u kryer me përparësi, tha një burim i prokurorisë për News 24. Për skandalin e abuzimit të së miturës janë pranga 7 persona, ndërsa një tjetër është në kërkim.